Formula e votimit dhe harta e zonave elektorale e cila është në funksion të formulës votimit. Formula e votimit e cila fiksohet në kushtetut duhet krijojë pushtete politike proporcional me vullnetin e votës së qytetarit dhe jo si deri më sot që kemi një monopol bipolar politik të PS-s dhe të PD-s të prodhuar në mënyrë artificiale dhe jo nga tregu i lirë politik siç është në vendet e perëndimit. Në optikën time, sistemi zgjedhor mbështetur nga një ligj elektoral, pra nga kodi zgjedhor, që krijon procedurën e lirisë të votës lirë, përcaktojnë natyrën e sistemit demokratik, pra përcakton gradën e lirisë të sistemit demokratik, në të cilin integrohen gjithë lirit e tjera të tij. Ligjet janë deklarimi të drejtave, dhe të drejtat deklarohen kur cënohen, thot filozofi i shquar Joseph de Maistre. Këtë po deklarojmë ne sot, deformimin e fuqisë votës dhe mungesën e lirisë së saj. Ne sot vuajmë stabilitetin e centralizimit të pushtetit të PS-s dhe të PD-s, të cilat kontrollojnë tërësisht lirinë e sistemit zgjedhor. Ne duam një sistem zgjedhor që ka prioritet demokracinë dhe pushtete të dobta, dhe jo stabilitetin e pushteteve në kurrizë të demokracisë. Kohezioni shoqëror sot duhet të bëhet nëpërmjet parimit lirisë së plot të tregut politik, që do të thotë një stimulim i pluripartitizmit. Eksperienca e shoqërive aksionere në sektorin ekonomik mund të jetë një model i funksionimit harmonik të pluripartitizmit në parlament. Ato kanë filluar të funksionojnë lirisht duke respektuar çdo aksioner në atë kuotë që ka dhe janë zeruar rastet kur një shqiptar është bërë i pasur se ka rëmbyer me dhunë aksionet e një shtetasi tjetër, vendas apo të huaj. Në këtë nivel lirie të tregut që kemi, po respektohet hierarkia e aksioneve në përputhje me fuqinë monetare investuese. Pse të mos funksionojë edhe koalicionet politike sipas rregullave të tregut lirë? Kemi rastin e Italisë fqinje, që bën shpesh zgjedhje dhe është një nga vendet më demokratike të perëndimit. Prandaj dhe ne nuk duhet të trembemi nga zgjedhjet e shpeshta. Frika duhet vi nga pamundësia për zgjedhje të lira dhe të drejta. Unë them se zgjedhjet e shpeshta stimulojnë një kulturë të vërtet demokratike për të krijuar një kartë morale të shoqërisë sonë ku t'i bindemi të gjithë pavarësisht bindjeve politike. Në këtë kontekst, tregu politik orientohet drejt vlerave të burimeve njerëzore dhe jo drejt njerëzve që kanë para të shumta, që nuk ju dihet origjina e tyre, por vetëm pasoja, kërcënimi i votës lirë. Tregu i lirë do të orientohet në mënyrë natyrale, me fuqinë e tij, hierarkinë e sistemit, në 2, 3 apo 4 polar me kalimin e kohës dhe konsolidimin e demokracisë. Në këtë kontekst, Balli Kombëtar Demokrat mbështet një sistemin herë, proporcional kombëtar me lista të hapura, ku votohet drejt për drejt kandidati, pa prag elektoral të poshtëm, sepse quajmë të padrejt që një parti politike duhet të ketë ose 3 deputet ose 0, kur mund të ketë edhe 1 edhe 2 deputet. Ky sistem bën të mundur përfaqësimi drejt për drejt të votës qytetarit të kandidati. Është i thjeshtë dhe i kuptueshëm. Është i vjetër sa histori e pluralizmit dhe ka vërtetuar funksionalitetin e tij. Është një sistem i drejtë që duket sikur vjen nga interesat e partive të mëdha, por sigurisht përfshin interesat e koalicioneve të mëdha. Ju ftoj ta mbështesim pa hezituar të mëdhenj dhe të vegjël. Ju falenderoj. Zoti Rosi, zoti Murizi, tash u mbyll sesioni diskutimi, meqense po insiston pjesa gjysma e Komisionit të Reformës Zgjedhore, të lutem keni radhën në fund. Vazhdo zoti Murizi. Po Zoti Gjiknuri, në respekt të vendimit kuvendit të Republikës Shqipërisë, kur ne kemi votuar si deputet të ligjshëm këtij kuvendi për 2 bashkryetarë, loja që ju bani me ata që u zëmrut në parlament dhe kërkonit pajtonin hotel, doni ta nashkaloni Komisionin e Reformës Zgjedhore, ju ftojmë që gjeni votat me ata që dojnë të pajtonin hotel, se ne, 39 deputet në nënshkrues të asaj që të cilët kërkojmë dhe është thelbi i këtij Komisionit të Reformës Zgjedhore, po largohemi nga kjo tavolinë duke kërkuar ndjes ambasadorit Boshar,
Por nuk mundet që si deputet Kuvendit Shqipërisë na anashkaloj çdo individ që nuk e ka këtë pagër dhe nuk e ka këtë votë nga Kuvendi i Republikës Shqipërisë. Ju falenderoj. Faleminderit për të sqaruar opinionin publik. Është mirë që pozicioni politik këtu tha qartë, por dua që të na mirëkuptojnë qytetarët që kur është votuar Komisioni i Reformës Zgjedhore, është parashikuar dhe kjo është votuar me konsensus të gjerë nga të gjitha votat në parlament, është miratuar që edhe Partia Demokratike apo partitë opozitare të cilat kanë bojkotuar kuvendin do të jenë pjesëtare të kësaj tryeze. Partia Demokratike zgjodhi të përfaqësohet me nivel teknik dhe pikërisht dha një sinjal dhe praktikisht po të shikoni vendimin e Komisionit të Reformës Zgjedhore, parashikohet që partia, pra opozita jashtë parlamentare, mund të ketë një përfaqësues të